Jakoj mi rikthyer përsëri, siç e thash më herët, është koha që lidhemi edhe një herë me Fitoren, e cila ndodhet në fshatin Trut, ku do të bashkëbisedoj me një bashkëfshatar, i cili vije nga ky fshat dhe do të ndodhë dhe janë po besoj që tashmë veç të ndodhen në odën një shekullore. Fitore, po ta kalojnë linjën ty nëse po ndëgjohemi. Përshëndetje Dhurata, përshëndetje për shikuesit e emisionit 410, ndodhemi në odën një shekullore këtu në fshatin Trut. Tashmë kjo odë nuk është funksionale, sepse nuk është funksionale dhe cila është veçantia e saj në anën tjetër, për këto e shumë detajet të tjera. Do të flasë me zotri Gjafer Shala, i cili do të na flasë më shumë për odën e Trutës. Përshëndetje zotri Shala, faleminderit që pranuat jeni pjesë e intervistës. Fillimisht më tregoni për odën një shekullore, cila është e veçante e kësaj ode? Përshëndetje për ju dhe për gjithë shikuesit e televizionit tuaj. Të folësh për këtë udhë, ka vlerat e veta cila kjo është ndërtuar në vitin 1920, trashëgim prej babgjyshit. Do të thonë kjo udhë, të folësh për të, duhet të jetë një histori e gjatë, e cila ka vlerat e kjo udhë aq shumë, sa që me të vërtet të folësh për të, duhet të jetë një kohë shumë e gjatë. Kjo udhë ka qenë udhë bamirësie, udhë pajtimesh, ud dasmash, ud fshati, e mas shumë ti ka qenë ud e bamirësis, i cili këtu kanë bujt këtu një herë, që thujmë në kanë musafirt, cilët kanë orë prej onest lapit, të cilët kanë shku për treg në Prishtin, kuhen e atërshme, babgjyshi kur ka qenë baba i ndirë, atëherë këtu kanë orë dhe kanë banu. Shumë sene tjera cilat ka pas pajtime, ka pas dhe mandasma e gjitha tjera. Me të vërtet, të falësh për një udhë si që është kjo këtu, është një knatësi edhe unë shprej keqardhja që me të vërtet të ne nuk i mbojmë, nuk i ruajmë traditat të unat moqme cilat i kem trashëgimue prej të parve të unë, bagjyshve të unë, rindve tonë e diri me sëtë. Kjo udhë që është brapa nesh, të thëmë sinqerisht, është e lënë pak pas dure për shkak se pronarit cilit i ka taku kjo, është për ngullë dhe njëherë ka metë, po besoj që me kuhen dhe të renovujmë dhe dhe të flasëm e shumë sene tjera dhe dhe duket mrena si ka qenë udha e trashëgimis babgjyshit të unë. Zotri Shala, apo më tregon që sa ka ekzistuar kjo udhë dhe pse tashmë ka mbetur jo funksionale? Unë e cejka që kjo udhë ka ekzistuar prej vitit 1920 dhe tash është jo funksionale për shkak shpërngulljes. Të partë të unë kanë vdek dhe tash trashëgust e tashmë kanë bën një shpërngullje për 1 kilometër gjysmë prej këti veni edhe kanë mbetë mos e shfrytëzueshme. Edhe është me keqardhje, mos shfrytëzohet kjo udhë e cila i ka ato vlerat, cilat me të vërtet nuk mund të përshkruhen. Cili është, ndoshta mund të themi, roli apo rëndësia e kësaj ode? Roli ka qenë mas mirë, është roli saj që kjo udhë jetë një histori e të kaluë me stunë, e cila ka bo aqë pritje shumë, sa që me gojdhonët e prindve tunë, cilat në kanë tregu, tu ka qenë, ka pas aqë shumë musafir, që është e të mërshme me elonin këtë gjendje të sudit. Duhet të ndalim këto, do më të në maherët, janë bledhur burat, mandej ashtë përdorur, a ka shërbjur edhe për pajtimin e gjaqeve, apo për të luajtur edhe lorat të ndryshme? Kjo udhë ka qenë për të gjitha, unë e cika dhe maherët, kjo udhë ka qenë për pajtime, për lojra, për dorsma. Qa lojra është luani më shumë këto? Këtu kanë luat e lojat e filxona më shumë. Mas shumë kanë luë lojët e filxonave dhe ato të kërgjikat që thëjmë ne letrat disa ma vunë që i kanë ardhë. Në bazë të dhonat prindit të në babes në djerë, ka qenë këtu lojët e kuës të atërshme. Mirë po sëd me knatësi dhëtë kisha investun të për me pru. Pse kje ka tjeshin e vetë po të hishmrena po pak është degradue për mësë mirë mbojtje, edhe është pak duket e vrashtë. Mirë, po besoj që me kuën do të renovojmë dhe do të jetë udha siç ka qenë më përpara.
Me çka është karakterizuar më herët kjo odë? Më të cilat kanë qenë ato unikë ose veçantitë e kësaj odë? Po, në thashtë që këtu kjo karakterizën ajo që ka posë shumë bamirësin këtë odë. Apo këtën, kjo ka qenë uda për që të rreth, do më thonë se fshati ju është njëtë ndër fshatet ma të vjetra e këti rrethit. Fshati Trud edhe dy bërnicat, si mas gojdhënve, të parve të unë, cilë dhe të kanë dhonë këto, fshati ju është fshati ma i vjetër. E do më kjo udë, egziston qysh për 1920-es, edhe ka poshë ashtë shumë pritje, ashtë shumë edhe do më këtu i ka ato karakteristikat për thasht, për të fullet për to, për këtë udë. Karakteristikat e kësa ude, të thëmë sinqeresht, është knaci. Është knaci. Vlera që i ka pas kjo udë, pajtimet që janë bo, shërbimet që janë bo në këtë udë, është knaci për familje të unë, që latë nashta besoj që edhe dikush që e shef këtë intervjist, mund e manë men këtë udë, se kush ka qenë uda e Bejtullah Shales. Zotri Shale, në anën tjetër apo më tregon në çfarë ngjarje që janë zhvilluar në këtë udhë, çka ka pasur diçka të veçantë brenda saj? Domethënë, e kemi ndoshta edhe llampën, për çka është përdorur llampa, për çfarë janë përdorur gjëra tjera? Po shiqë që ka ato karakteristikat e veta që la ka është gjaku, si thujmë na, është halo me ato yllat e me ato të kuës të atëshme që kanë qenë edhe shkruen edhe data kur është punuë, është në atë gurin, po me të vërtet, të heshme rena është pak ersin e sene nuk duket. Kanë qenë ata yklykat edhe ende jënë, ka qenë trapazoni, kanë qenë ku jënë lonë ato senet e me parshme, ma hershme që kanë qenë ato traditat të në hershë që kanë qenë gjizbet ato senet e vjetra si kanë përdur këtë njerë. E të thëmë sinqeresht, tash me ndojmë ndoshta në tardhmen me shtin funksion. Sa po na ruhen traditat në anën tjetër, edhe për këtyre traditave, apo shkojnë drejt zhdukjes? Traditat, thëmë sinqeresht, na shqiptarë si kemi rukur. Edhe për që ata jemi këtu, edhe me keqardhje, thëmë, është keqë, që ne nuk shkruim për historitë e të parve, ka kemi ardhë, kush jemi, çka kemi lënë dhe çka do të lëmë. Kjo është me keqardhje, me thonë se na shqiptarët janë shumë pak ata që shënojnë e shkruajnë për traditat tona, ku kanë qenë, ku jemi dhe ku do të shkruajmë. Për shembull për këtë udhë 1920 kur është punu, ka është duft sinqerisht të jetë një libër kogja e bukur. Për shembull, për me i ditë karakteristikat sakt kësaj u dhe cilat kanë qenë. Sakt kanë qenë. Pse këtu ka pos aqë shumë knatësi, aqë shumë mësafir që thujmë të ne, me të përflasna gjuën matasi, ka qenë se ku është mësafiri është edhe bereqeti. Apo këtën e këtu ka qenë që ajo që dhe me thonë kanë ordë prej lopit e din shumë e shumë që kush ka qenë u dha e Haxhi Bejtullah Shales. Sa ka ndryshuar ndër vite? Ka ndryshu shumë. Ka ndryshu shumë, tash ju vetëm pesheni për shembull ndryshimin. Edhe mirëmbajtjes tonë, cilën se kina mirëmbajt, është me keqardhje thëm, se kina mirëmbajt pse nuk e duim na historinë. Thëm sinqerisht, na nuk e duim edhe se vazhdojmë historinë. Edhe për çfarë ata po jesëm, si me politikë, si me çdo send në këtë Kosovë, na po jesëm mbrapa se nuk po kemi shkris. Pa pos shkrim, ti nuk po mundesh me honë me dokumentu që unë e jëm që kë. Apo këtën e për që ata, edhe në po thëmë që na me histori jem shumë ropa. Cila është e veçanta e kësaj ode, do më thënë krejt në fond edhe ku dalën nga odat e tjera në Kosovë? Po ashtë që, kjo ode e ka vlirat e veta dhe dalën shumë, se për shembull këtë ode cila është regullimi i saj mrena që ka qenë kuhën e atërshme, tash nuk i kemë. Pse kjo është e punume me dru, me lamperia, nalë që ajo lamperi po të ishe kuhë, së udit nuk do të eksistante më, edhe është ende. Jënë ata i klyka që ende jënë edhe jënë shumë formë të mirë. Dënë një mirë bajtje, normal që dënë mirë, po këtu i ka ato karakteristikat se për shemë lësët është gjdo sen falcë, gjdo sen jashtë kvalitetit. Kjo i ka ato karakteristikat dhe besoj që shumë pak u dhe ka, si kur që shka qenë kjo në kuhën e vetë. Faleminderit shumë për intervjuën. Faleminderit për jush, kënëm këmë knatësin dhe bëj apel të gjithë Kosovarë që historia të shkruhet, të matë men edhe të treguet të rive të sudit se kush ka qenë Kosova, kush kanë qenë të portun, kush duhet tjenë edhe kështu më radhë. Faleminderit, respekt gjithashtu, gjithë shikuzve dhe juve. Faleminderit.